Përshëndetje, miq. Si do të ishte vallë jeta në një familje ideale? Të kesh gjithçka që të nevojitet dhe që dëshiron, dashuri të mjaftueshme, para sa të duash dhe udhëheqje që të arrish majat çdo ditë. Personazhi i historisë sonë i kishte të gjitha këto gjëra dhe shkëlqente në çdo aspekt. Atij i mungonte vetëm një gjë. Një gjë që e ndoqi derisa zemra, mendja dhe jeta e tij u bënë të lirë nga prangat. Të depërtojmë errësirën me dritën e botës. Ky është Të lirë nga prangat. Histori të vërteta njerëzore të dramatizuara dhe prodhuara në Chicago nga Pacific Garden Mission dhe sjellë në shqip nga Radio 7. Tani për transmetim në gjuhën shqipe programi numër 9, Të lirë nga prangat. Program që ju bën të përballeni me veten dhe të mendoni. Sa vapë që është? Oh, kemi orë të tëra që rrimë jashtë. Isha i sigurt se do gjenim patjetër një shteg për në fermën McCray. Nuk po shoh as edhe një rrugë që të kalojmë. Të paktën një, që të ikim që këtu. Për një minutë. Shiko atë vendin aty. Ku? Këtu. Mos kalo andej, nuk i sheh gjembat? Do shpohemi nëse kalojmë përmes asaj grope. Hë, përkulu dhe kthehu anash. Ki kujdes gjarpërinj. Wow, kjo është si xhungël. Wow! Dega e palmës më gërvishi krahun. Vendos pak pështymë në të. E shikon? Ja ku ka rrugë. Sapo kemi gjetur një shteg të ri. Vazhdo të ecësh. Ndoshta ka thesara të fshehura në rërë. U. Shiko atje. Një gardh me tela të vjetër. Sa e vjetër që qenka. Shikoje pak tabelën. Është ndryshur plotësisht. Vë bast se këtu ka qenë ndonjë shtëpi e vjetër. Eja, shkojmë të zbulojmë se çfarë ka ndodhur këtu. Kjo më pëlqen. Çfarë është ajo gjëja e bardhë që mezi duket nga këtu? Duket si një shkëmb, por këtu nuk ka gur. Lal, qenka gur varri. Dikush qenka varrosur këtu. O bo bo, ne shkelëm mbi varr. Sipas teje, kush mund të jetë varrosur aty? Nuk e di, por duket që ai varr ka qenë aty për një kohë të gjatë. Mendon se ka ndonjë shpirt që vjen vërdallë? Po, me siguri e di se ku jemi dhe në këto momente është i xhindosur. Mendon se do vdesim, James? Nuk e di. Ha, si thua, kthehemi prapë? Jo, nuk kam ndërmend të vdes. A e kupton or burrë, ky është zbulimi më i madh në botë. Të gjesh një varr në mes të asgjëje? Ndoshta një burrë që është varur në Lone Pine Tree është varrosur aty. Mos ndoshta është personi që la gjurmë në rërë? Ai mund të ketë qenë një pionier ose zbulues. Nuk më pëlqen kjo lajë. Edhe ne zbulues jemi. Po, dhe ai që e ka vrarë atë burrin mund të na vrasë edhe ne. Vrapo të shpëtosh jetën tënde, vrapo! Personazhi i historisë sonë ishte vetëm 9 vjeç, kur ai dhe miku i tij bënë një zbulim të befasueshëm. Zbulim që i çoi në një mister më të madh. Mister që do ta ndiqte për një kohë të gjatë. Por zbulimi i përgjigjes nuk ishte ajo çfarë priste. Kjo e detyroi të merrte një vendim që në dukje ishte i pamundur. Ju ftojmë të ndiqni historinë e vërtetë të James Knox, dhe zgjedhjen që ai bëri tani në Të lirë nga prangat. Miku im dhe unë vrapuam për në shtëpi dhe ndenjëm deri vonë. Atje folëm për zbulimin tonë. Ne i treguam nënës së tij, por ajo nuk bëri asgjë. Ne i thamë vëllezërve të tij, por ata nuk na besuan. Më në fund i treguam babait tim që tha: Ia vlen të vritesh për këtë. Shprehje të cilën ai e përdorte shpesh për të përshkruar aventurat tona. Ne qëndruam zgjuar për një kohë shumë të gjatë duke folur për varrin dhe bëmë plane për t'u kthyer sërish. Pas disa javësh, frika jonë u zbeh. Një mëngjes, ne u larguam sapo zbardhi dita. Morëm bukë me vete dhe ndoqëm gjurmët për tek varri, që ishte një metër e gjysmë i lartë dhe që kishte një gisht të gdhendur të drejtuar poshtë. Prit ta lexojmë pak. Këtu prehet Ada May Gardner, lindur më mars 1901, vdiq në korrik 1904. Të bekuar janë ata që vdesin në Zotin. Uau! Ky nuk qenka një burrë i varur apo një zbulues, por vetëm një vajzë e vogël. Pse është varrosur këtu? Si vdiq? Kush e varrosi në mes të pyllit? Tani nuk kemi pse të shqetësohemi për fantazma. Po kjo qenka vetëm një vajzë trevjeçare. Si mund të bekohesh kur vdes? Dhe nëse kjo është e vërtetë, çfarë do të thotë të vdesësh në Zotin? Nuk e di, por nuk ishte rastësi që ne e gjetëm këtë varr. Po, kushdo që e ka vendosur këtu, dëshironte që dikush ta lexonte. Po, ne. Ky është një mesazh për ne. Përsëri po bën zhurmë kur ha Jakup. Mbylle gojën. Po zonjë. Ulu drejt bir. Nëse rri drejt, nuk do të kesh probleme me shtyllën kurrizore më vonë në jetë. Baba, çfarë do të thotë të vdesësh në Zotin? Nuk jam i sigurt. Pse nuk pyet mësuesen tënde në kishë? Po ç'është kjo pyetje? Jam thjesht kurioz. Diçka të ka bërë të mendosh për këtë? Unë dhe Lajl. Lajl dhe unë. Lajl dhe unë shkuam përsëri tek varri në pyll. Aty thuhej, Të bekuar janë ata që vdesin në Zotin. Njerëzit vendosin lloj-lloj gjërash nëpër varre bir. Ishte një vajzë e vogël, ishte vetëm tre vjeç. Ajo kishte vdekur në vitin 1904. Në atë kohë vdiqën shumë fëmijë, sepse nuk kishte ilaçe për sëmundjet. Mbarova! A mund të shkoj tek shtëpia e Lajl? Po mundohesh të thuash a mund të shkoj tek shtëpia e Lajl? A mund të shkoj tani? Po. Në tetë jesh në shtëpi, ë? Me dy motra dhe një vëlla, të gjithë më të vegjël, unë duhej të jepja shembullin tim më të mirë. Dhe mora një dozë ekstra me korrigjime kur fëmijët nuk bindeshin dhe atëherë kur unë nuk isha fare i përfshirë. Babai ishte bankier dhe kishim shkuar të jetonim në New Smyrna Beach, në Florida. Unë isha vetëm katër vjeç. Kur unë isha nëntë vjeç dhe më i madhi nga 30 fëmijët që ishin në lagje, unë isha udhëheqësi që organizoja lojra dhe aktivitete. E megjithatë, miku im më i mirë ishte Lajl. Një natë, ishim shtrirë dhe po shihnim miliona yje në qiell. Sipas teje, në cilin yll jeton Perëndia? Në yllin më të madh dhe më të shndritshëm. A nuk do të ishte fantastike të shihnim shtëpinë ku jeton Zoti? Yyy. Dhe a nuk do të ishte bukur të eksploronim parajsën? Aty nuk ka as shtriga, as gjarpërinj dhe as ndonjë gjë të frikshme. Uau, sa bukur! Vërtet ne e dimë se Zoti është diku atje. Por si mund të shkosh tek ai nga vendi ku ne ndodhemi? Unë mendoj se duhet të vdesësh më parë. Meqë është kështu, më mirë po pres. Jo të gjithë të vdekurit shkojnë tek Zoti, Lajl. Hitleri jo. Po, dhe jo, Jesse James. Mendoj se duhet të jesh shumë i mirë. Po, por jam shumë i lodhur duke qenë i mirë. Po ti? Këtu ka diçka që për ne është mister. Ndoshta do të jetë më e lehtë kur të rritemi dhe kur t'i vendosim vetë rregullat. U rrita duke mësuar për Jezusin dhe besoja ato gjëra që mësuesja e fëmijëve na thoshte në kishë. I besoja gjërat që ajo thoshte, ashtu siç besoja gjërat që na thoshte edhe mësuesja në shkollë. Mësova për Jonën dhe Paul Revere, Moisiun dhe Batmanin, trimat e Davidit dhe kaubojsat e Dallasit. Nuk e dija se si të arrija Perëndinë nga vendi ku ndodhesha. E megjithatë, Perëndia ishte pjesë e jetës sime, dhe jeta për mua ishte gjithmonë një ngjarje e veçantë. Koha kaloi, edhe unë shkova në shkollë të mesme. Më lejo të shoh dëftesën tënde, bir. Kam dalë shumë mirë, baba. Kam marrë gjashtë dhjeta. Por në shkencë paske marrë nëntë. Këto dhjetat e tjera më tregojnë se ti mund t'i kishe nxjerrë të gjitha dhjeta. Po, duhet të kisha qenë më i saktë në projektin shkencor. Asnjëherë mos i merr gjërat lehtë. Mënyra më e lehtë është thuajse gjithmonë e gabuar. E megjithatë, detyra ime e anglishtes është zgjedhur të konkurrojë në rang rajonal, baba. Mirë. Po synimi yt duhet të jetë sa më i lartë, James. Mos u kënaq me atë që ke arritur. Aftësitë që Perëndia më kishte dhënë dhe nxitja konstante e prindërve bënë të mundur që unë të kisha sukses në shumë drejtime. Isha i shkëlqyer në mësime, sepse kjo kishte diçka që më pëlqente kur isha i vogël dhe që më pas u kthye në detyrim kur u bëra adoleshent. Unë isha një atlet shumë i mirë. dhe mund të luaja në çdo sport kur isha në shkollë të mesme. Ndaj dhe prindërit më kujtonin të isha i përulur në ato gjëra që kisha arritur. James, Lyle dëshiron që ti ta marrësh në telefon. Mirë nënë. Çfarë keni ndërmend të bëni? Oh, thjesht do të shkojmë në plazh. Jam përmirësuar shumë që nga koha kur desh u mbyta në oqean. E mban mend këtë, ë? Ke qenë vetëm 4 vjeç. E si mund ta harroj? Akoma e ndjej valën që më shtyn poshtë dhe rrymën që më çon në thellësi. Asnjëherë nuk e kam parë babain tënd të vrapojë në atë mënyrë. Nuk e di as vetë se si të gjeti. U ndjeva shumë mirë, kur ai më kapi nga krahu dhe më nxori nga uji i errët. Kjo ishte një mrekulli, është e sigurt. Unë isha shumë i njohur sepse më pëlqente jeta. Isha unë ai që organizoja fëmijët e lagjes për të luajtur futboll, basketboll ose lojëra bejsbolli, duke zgjedhur grupet që të ishin të njëjta, dhe më pas bëhesha arbitri, ndërsa ata luanin. Hej James, kam dëgjuar se do këndosh me grupin. Sa bukur do të jetë. Me talentin tonë, do t'i kemi kompanitë e regjistrimeve në radhë. Do të kemi sukses edhe me vajzat. E lëmë të takohemi sonte. Tani duhet të mendojmë për emrin e grupit dhe do të fillojmë praktikën. O, unë do sjell kitarën më mirë. Po, do të praktikojmë tek shtëpia ime. Hapni rrugën, fam, po vim drejt teje. O, mos. Ja ku po vjen kjo manjake e Jezusit me librat komik. Hej çuna, doni një nga këto? Absolutisht jo. Një nga këto e kisha futur në dollapin tim javën që shkoi. Po këto janë të reja edhe janë falas. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Ik tani, nuk i duam plehrat e tua. Ha mor burr, ajo thjesht po mundohet të bëjë atë që mendon se është e kohës. E kohës, këto janë gjëra koti. Eja lëre të qetë. Na vjen mirë që ka një perëndi për njerëzit që kanë nevojë për të. Ky ishte pozicioni im. Unë nuk e mohoja ekzistencën e Perëndisë dhe e besoja që Bibla ishte e vërtetë. Nuk kisha nevojë për ato gjëra që feja ofronte. Unë isha i mirë në sporte dhe në shkollë dhe isha i njohur në të gjitha fushat. Jezusi ishte për njerëz që nuk mund të bënin asgjë. Bravo i qoftë atyre. Ata kanë nevojë për të. Dhe unë isha i sigurt se nuk isha një prej tyre. Po ia dilja shumë mirë vetëm. James ishte në prag të takimit me dikë, me një person që do të sfidonte botën e tij të punuar me shumë kujdes, duke e çuar në krizë. Në vitin 1974, në bregdetin e Floridas, tri gjëra ishin të rëndësishme për një 16 vjeçar si unë. Të ishe i nxirë nga dielli, të kishe flokë të gjata edhe të ishe i kohës. Ata që ishin modernë e dinin shumë mirë kuptimin e kësaj fjale. Atë vit, një burrë erdhi të predikonte në kishën tonë dhe ai mund të ishte gjithçka, veçse modern jo. Ai kishte flokë të shkurtër, të gjitha me xhel, dhe një fytyrë të zverdhur. Një shembull i gjallë i asaj që nuk ishte moderne në atë kohë. Ne të gjithëve na pëlqen të dëgjojmë se Perëndia është dashuri, dhe Ai vërtet është. Por Ai është gjithashtu një Perëndi i gjykimit. Secili nga ne duhet t'i japi llogari Atij për vetë jetët tona. Dëgjoni nga Bibla kapitullin 9 të Hebrenjve, vargu 27, që thotë, Dhe, duke qenë se është caktuar që njerëzit të vdesin vetëm një herë dhe më pas vjen gjyqi, a do të jeni në gjendje të qëndroni përpara Zotit atë ditë? Dhe përsëri në Bibël Zoti thotë, Sepse Perëndia do të vërë të gjykohet çdo vepër dhe çdo gjë që është fshehur, qoftë e mirë apo e keqe. Ja pse erdhi Jezusi. Perëndia vetë erdhi në tokë, mori formën e njeriu dhe e përuli veten duke marrë mëkatet tona në kryq, që ne të qëndrojmë përpara Perëndisë pa njolla dhe pa të meta. Cili nga ju mund të thotë jam pa mëkat? Bibla thotë se të gjithë mëkatuan dhe u privuan nga lavdia e Perëndisë. Dhe paga e mëkatit është vdekja, por dhuntia e Perëndisë është jeta e përjetshme në Jezus Krishtin, Zotin tonë. Dhurata e Perëndisë është jeta e përjetshme. A e keni marrë ju këtë dhuratë? Për herë të parë në jetën time, qëndroja i ulur duke ditur se e meritoja të shkoja në ferr, edhe pse nuk e dija arsyen. Unë nuk pija alkool, as duhan, dhe nuk e përdorja drogën. Isha krenar dhe arrogant, por kjo ishte pjesë e të qenurit modern. Kur ftesa u dha,. U kapa fort pas karriges që kisha para dhe mezi prita sa kënga të mbaronte. Nuk mund të turpërohesha duke shkuar drejt altarit. Nuk mund të largohesha nga vendi. Ndërsa kisha zbrazej, qëndrova i ulur derisa qetësia pushtoi ndërtesën. Atëherë, ai ungjilltar i kohëve të vjetra erdhi dhe u ul pranë meje këmbë mbi këmbë si një vajzë dhe vendosi krahun e tij mbi shpatullën time. Në mendjen time ky ishte një ofendim për një burrë. Bir, a ka ndonjë gjë që të mundon? Nuk kam probleme, nëse kjo është pyetja jote. Thjesht ndihem si i pastabilizuar. Atëherë Perëndia po të flet. Ndoshta. Si e ke emrin? James. James Knox. A e njeh Zotin James? Kam shkuar në kishë gjithë jetën time. Unë besoj se Bibla është e vërtetë, se Jezusi është Biri i Perëndisë. Dhe a beson se Ai vdiq për mëkatet e botës? Po. Ti gjithashtu duhet besosh se Ai vdiq për ty. Kur ti pranon natyrën tënde mëkatare, pendohesh dhe pranon shpengimin e Tij për borxhin e mëkateve tua, atëherë ti mund ta njohësh Atë. Unë nuk e njoh Jezusin ashtu siç e njeh ti. Edhe ti mund ta arrish këtë, James. Perëndia nuk bën dallime tek njerëzit. Ai dëshiron që ti ta njohësh personalisht. A e lexon Biblën? Jo. Duhet të fillosh ta lexosh çdo ditë. Ndoshta do filloj ta bëj. A dëshiron që unë të lutem për ty, James? Oh, duhet të kthehem në shtëpi tani. U largova atë ditë, i tronditur nga fakti që një mik me stil flokësh të çuditshëm, me veshje dhe zë koti, një njeri që nuk ishte atlet apo nuk kishte vajzën më të mirë të shkollës, por kishte diçka brenda tij që më kishte shkundur thellësisht. Dy vite të tjera, të mbushura plot me kohëra të bukura, kaluan. Por asnjëherë nuk munda ta shkund ndjenjën e fajit dhe të boshllëkut që kishte ardhur brenda meje atë mëngjes. Biblën nuk e lexoja sepse isha tepër i zënë. Do ta përfundojmë shumë bukur shfaqjen sot. Do t'i vdesim fare sonte. Kush do të marrë drogë? Kam marrë mall shumë të mirë. James? Jo, jo. E jo burrë, kjo do të jetë një shfaqje e madhe. Bën mirë ta thithësh këtë gjë që të dalësh mirë atje. Nuk kam nevojë për të. Ajo turmë nuk më frikëson fare mua. Ti je bombë fare James. Shiko, nuk kam nevojë për drogë që të ndihem mirë. Jeta ime është e mirë or mik. Unë këndoja nëpër grupe rock and rolli thjesht për të qenë në skenë. Luaja nëpër sporte për duartrokitje dhe njohje. Në atë kohë, isha në vit të fundit dhe presidenti i bordit studentor, i zgjedhur nga miqtë si studenti më i mirë në katër kategori të ndryshme, përfshirë këtu personi modern. Zonja Knox, si ndiheni tani që Jamesi po merr kaq shumë çmime? Shpresoj që të mos ta fillojë ta pëlqejë veten më shumë se ç'duhet. Nuk ma merr mendja. Jemi të lirë. Ky është një gur i rëndësishëm në jetën tuaj, i pari nga të shumtit. Ah, ndihem kaq mirë që mbaruam. Në fakt, tani fillon puna jote e vërtetë. Nëse po flet për kolegjin, ai është gallatë. Si sonte apo jo çuna? E drejtë, po shkoj në shtëpi të ndërrohem. Edhe unë. Mirupafshim për më vonë. Pas ceremonive, unë shkova në shtëpi. U ndërrova dhe qëndrova i ulur në makinë duke parë të njëjtat yje që Lejl dhe unë kishim parë para 10 vjetësh. E kisha ndjekur suksesin në shkollë dhe në të gjithë sportet. Gjithçka kishte përfunduar. Po tani, kolegj, familje, para, sukses. Nuk kishte rëndësi se ç'do të bëje në jetë. Papritur, gjithçka do të përfundonte. Atë natë, mora një vendim. Nuk kishte rëndësi se ku do të shkoja apo çfarë do të bëja. Çdo natë do të lexoja Biblën. Nga fillimi deri në fund. Kaluan disa muaj. Çfarë po lexon James? Biblën? Po. Të duhet për në shkollë? Jo. Jam kurioz. Nuk i beson dot gjërat që janë shkruar atje. Nuk mbaj mend t'i kem mësuar ndonjëherë në kishë. Si për shembull? Noa u deh. Dhe Abrahami, e kam dëgjuar historinë e tij në më shumë se 10 herë dhe prapë nuk e dija se ai ishte gënjeshtar. Vërtet? Po. Ai gënjeu se Sara nuk ishte gruaja e tij. Dhe më pas vjen Jakobi. Ai ishte me të vërtetë një gënjeshtar. Edhe mbreti David kreu tradhti bashkëshortore dhe më pas vrau burrin e gruas. Ti mund të gjesh pothuajse gjithçka në Bibël. Ata burra ishin udhëheqës të mëdhenj, por kishin gabimet e tyre. Ajo që lexova nuk më bëri ta kundërshtoj Biblën. Por përkundrazi, unë fillova të kuptoja diçka të thjeshtë në të njëjtën kohë të thellë. Nëse disa nga burrat më të mëdhenj që kanë ekzistuar ishin mëkatarë dhe e meritonin të shkonin në ferr, kush isha unë të thoja se nuk kisha nevojë për Zotin? Atë vit, një javë para Krishtlindjes, u shtrova në spital për të bërë një operacion duke larguar një polip që më kishte dalë në qafë. A je mirë, bir? Ç'kemi, baba? Jam shumë mirë. Mos je i shqetësuar apo e kam gabim? Jo, jo, fare. Erdhëm të të shohim nëse ke nevojë për ndonjë gjë. Jo pra, jam mirë, thashë. Përsëri po lexon Biblën? Po. Po lexoj për Nebukadnesarin dhe se si Perëndia e ktheu sikur ai të ishte një bishë. Po pse? Sepse ai ishte arrogant dhe plot krenari. Dhe në Bibël thuhet se përpara rrëzimit vjen krenaria. Më duhet ta pranoj se këtu lexon gjëra të mahnitshme. Është mirë të jesh me anën e Perëndisë. Jo. Është mirë të jetosh me drejtësi. A do ndonjë gjë para se të largohemi? Jo, jo, faleminderit. Mirupafshim në mëngjes atëherë. Na duhet të blejmë disa gjëra të tjera për Krishtlindje. Barra e atyre mëkatarëve në Bibël po më thyente. Nëse Perëndia e shkatërroi Nabukadnesarin për shkak të krenarisë, çfarë do të më ndodhte mua? Ashtu si Nebi plak, edhe mua ma kishin thënë të vërtetën, por isha tepër krenar ta pranoja. A do të më braktiste Perëndia edhe mua? E dija që Ai do të më shpëtonte nëse do të pendohesha dhe nëse i jepja Atij gjithë jetën time. Gjatë gjithë natës luftova me veten, por në mëngjes agonia po më thyente. Mirëmëngjes, a je gati të futesh në operacion? Mendoj se po. Ja, po të ulim në këtë karrocë edhe të çojmë me ashensor. Gati? Mund ta bëj edhe vetë. Mirë, eja të ikim. Do të ndihmojmë të bëhesh mirë që të shkosh në shtëpi për darkën e Krishtlindjes. Shpresoj të jetë kështu. Në ashensor dhe më pas do ulemi. Ndërsa u futëm në ashensor, mendova se do të vdisja nga konflikti që kishte nisur në shpirtin tim. Ndjeja sikur dy duar të mëdha që mbanin kraharorin tim filluan të më shtrydhin si një copë të lagur. Nuk po e kuptoja se çfarë po më ndodhte. Por dëgjoja një zë të zemëruar në ndërgjegjen time që thoshte, "Zgjidh." Dhe unë qaja me të madhe nga dhimbja. Çfarë ke? O Zot! Kontrollo pulsin, unë po thërras doktorin. O Zot! Më vjen keq, të lutem, më shpëto, o Zot! Thirr doktorin, Ruth, stat! Infermiere. Oh, oh, jam më mirë tani. Oh, dhimbja m'u largua komplet. Në ato moment, besova gjithçka rreth Jezus Krishtit. Vdekjen e tij, varrimin dhe ringjalljen. Nuk kisha më njohuri vetëm në mendjen time, por dhe një besim të sinqertë në zemër. Momentin që kërkova Perëndinë, Dhimbja u zhduk. Unë e dija që isha shpëtuar. Dhe me këtë në mendje, rashë në gjumë. Si ndihesh, bir? Shumë më mirë. A ke dhimbje? Jo shumë. Ne folëm me doktorin dhe ai tha se gjithçka shkoi mirë. Ndoshta nesër ose pasnesër do të dalësh nga spitali. Mirë. Dukesh shumë i qetë, bir. Nënë, Jam i krishterë tani. Ti gjithmonë ke qenë i krishterë. Jo. Ia dhashë jetën time Krishtit. Gjithçka. Pak kohë para operacionit. Ndoshta nuk duhet të flasësh shumë, James. Jepi grykës kohë që të shërohet. Thjesht po të them që ta dish. Jam i shpëtuar. Ndërsa shërohesha në shtëpi, i thashë atyre që erdhën të më takonin se si Perëndia më kish shpëtuar nga ferri. Sapo fillova të dilja jashtë, shkova tek disa miq. James, u ktheve më në fund mes njerëzve të gjallë. Na e trego pak plagën or burrë. Ja, shikojeni. Ii, sa e shpifur. Hë, si ishte? Çuna, më ka ndodhur gjëja më e mahnitshme. Po më çonin tek dhoma e operimit, kur ndjeva dy duar të mëdha që po më shtrëngonin në mes. Infermierja mendoi se unë po vdisja dhe thirri doktorin. Çfarë po ndodhte? Ishte Perëndia që po më tërhiqte vëmendjen. E dija që duhet të merrja një vendim, të ndiqja Jezusin ose Satanin. Por krenaria ime më bënte të hezitoja derisa ndjeva dhimbjen. Ishte sikur Zoti po më jepte një mundësi të fundit për t'u shpëtuar. Nuk ia kam thënë askujt, por kam nja dy vite që ndihem shumë fajtor. Pse? Ti nuk pi as alkool dhe as nuk merr drogë. Krenari or burrë. Jam plot me të. Askush nuk mund të jetojë pa Perëndinë. Sapo i thirra atij, e gjithë dhimbja u largua. E dija pa pikë dyshimi se do të vdisja me Zotin. Dhe tani e di se kudo që unë jam, Perëndia është me mua. E di këtë shumë mirë, ashtu siç di që po flas me ty tani. Çudi, nuk të kam dëgjuar asnjëherë të flasësh kështu më parë, James. E di, pothuajse jam mbytur kur isha katër vjeç. Ishim në oqean kur një dallgë më goditi duke më marrë me vete drejt detit. Ishte shumë errësirë brenda në ujë, por babai më shpëtoi. Kjo është. Perëndia më shpëtoi. Krenaria po më tërhiqte poshtë, por Jezusi më çliroi. Kam kaq shumë paqe tani. Duhet të shpëtoheni çuna. Mos e lejoni botën t'ju marrë në ferr. Mbarove? Po. Mirë, mund të shkosh tani. Ti e di kur isha i vogël, pyesja veten se si mund ta arrija Perëndinë. Tani e di përgjigjen Erik. Jezusi është e vetmja rrugë për tek Perëndia. Sa të paguajnë t'i thuash këto budallallëqe? Ju çuna nuk po kuptoni. Jezusi vdiq për ju. T'ju japë jetë. Nëse e thua ti. Vetëm mos fol më për këto gjëra kur jemi ne, mirë? Krenaria ime ishte akoma brenda meje derisa pleqtë e kishës më morën nën kujdestari dhe më drejtuan në shtegun e duhur. Një dëshmitar guximtar për Jezusin më mësoi se si të shpërndaja fletushka, shkrime nga Bibla, të trokisja nëpër dyer dhe të predikoja nëpër rrugë. Sot unë jam pastor i një kishe të mrekullueshme. Ne kemi dërguar më shumë se 1 milion kaseta falas, misionarëve dhe njerëzve në vendet e botës së tretë, që ata të dëgjojnë lajmin e mirë të Jezus Krishtit. Miku im, nuk do të thotë se duhet të jesh pijanec që të mos shkosh në parajsë. Po kështu nuk është se duhet të jesh i droguar për të përfunduar në ferr. Krenaria mund të jetë pengesa më e madhe nga të gjitha këto. Njohuria e mendjes nuk të shpëton dot. Të shkuarit në kishë nuk do të thotë se je i shpëtuar. Jezusi tha se duhet të rilindesh sërish. Nëse dëshironi të merrni dhuratën e faljes së Perëndisë, lutuni së bashku me ne tani. Ati i Shenjtë, kthehem nga mëkatet e mia sot dhe të kërkoj të më falësh. Unë besoj se Jezusi vdiq për mëkatet e mia dhe u ringjall sërish për të më dhënë një jetë të re. Eja në zemrën time sot dhe më pastro, që të jem fëmija yt. Më shpëto, Zot, dhe më ndihmo të jetoj për ty. Në emrin e Jezusit unë lutem. Amen. Nëse keni marrë këtë vendim sot, na shkruani në Radio 7, kutia postare 29 14 Tiranë, ose me email në info@radio7.net. Me shumë kënaqësi do të mirëprisnim historinë tuaj. Nëse ky program e ka bekuar ditën tuaj, ftojini edhe miqtë tuaj të na dëgjojnë. Ndoqët programin e 9, historinë e vërtetë të James Knox. Të lirë nga prangat u prodhua nga Pacific Garden Mission dhe u soll në shqip nga Radio 7, për të treguar se nëse jeta juaj është bosh, ajo mund të mbushet derisa të derdhet.